Kristaq Shabani. Vilaret e verdh. Lotim frazash sakrifikohen mbi kangjelat e një dritareje me kanadza jetime. Jagot krif verdh në koltuqe augustiane me ulurima brinj këputur. Podrumin antik zgërdhihet dinakria, magjeve të fabrikuara. Pasionet heqin veshjet mëndafshore, dhe trupi i tyre lakuriq, pillon tripletat. Parisi shitet zotërinj, kush dëshiron ta blej? Londra e Luanit sot shitet, gentlemanët. Vendosin binoklat dhe pëshpërisin. Pas Londrës i vjen rava New Yorkut, Peterburgut, Stambollit, Madridit, Berlinit, çmenduria ngjitet në Eiffel, botës po i bje kulmi. Më jepni aspirinën, ju lutem. Borit e alarmit bien të gjindosura. Armët vrasin papajsin e kryuar. Sa herë që lohet, lëshohen shqiponjat dhe pluterojnë drejt qielit të shpëtojmë nga vilarët verdhacuk, antitez e Bismarkut. Motër, ne po nisemi për atje ku kemi qenë. Është thin e shqiponjave, o foka të vjetra. Vilarët e verdh, pa kurfar dhimbje, shqyenin sytë si ku qedër të i prallës. Tryeza e rëmbullakët ku luhet krye drama nga lapsa helsi. Në hartën e gjakut të kuq, viti dramatik kapshon me dhëmb të verdh. Shqipëria lëshon të pas thirma të mëdha dhimbjeje. Një shigjet ndahej për gjysmë. Gjysma këndej e gjysma andej. Ndahej për gjysmë jugu. Ndahej për gjysmë veriu. I zihej pryma lindjes, njente e zjarmi përëndimi, ndahej për gjysëm një varë, koka këtej, këmbë të andej, ndahej në stropa një këngë, stropat mbeteshin pare prenë, ndahet portreti i lavdis nga garnizoni i stepjes, alfabeti 36 germash, më dysh, shtrin të dorën mëja të kap të nën, gjysmë kodra, gjysmë lumenj, gjysmë pyje, gjysmë këngë, gjysmë kështjela në hartën e kuqe, me vilarë të verdhë mbushur. Bisnin Shën Stefanët, ambasadorët, traktatet, pasqyrat, Bismarkët, konturohej kokëfort kupiri sërish. Katilët
dhe u prend dorën për të marrë unazat shtojzovalleve. Bajonetat e shkaut mi vjeçar shpuan barqet e nënave. Erdhën në përka të rimernin unazat, vathët e florint, stolit. Nënat lindnin fëmijin në bjeshk dhe këngëronin trimërisht. Në tokën e arbrit lindnin çudit, krye trimërit. Krye malet ligjëronin legjendat. Kullat merreshin vesh me kodin e tyre në pushën e mejdanit. Vinin dhe iknin ata deri në kufit, ku luptonin edhe gurët. Krajli në zemrim ngulli majën e thikës në hart. Pa prit mas mbi mur, u ndriçua si në skenat më të bukura një aktore me emrin e saj drastik, arbërore. O, krajli vilareve të verdha, të pres ishte kam pritur me vite, pa çka se ty pak jetë kam betur. Tragedin thënde, as dheu ytë s'ka për ta tretur. Vahtë në djallë kjo djallësirë, herë humbet, e herë ngrihet si selvi në lartësirë. Degët e prera gjallonin dhe lëshonin tinguj në 36 trajta, shqiponjëzat tek trungu am, nga koferenca lordësh dhe etje shkau, panitej me kurmin e saj të plot, arbëria dhe shfaqej e gjall me 16 milion shqiponja në pluturim, në dëllit, triumfi, dhe Shqipëria!